E di pse është deri diku çudi, do e them këtë një herë dhe s'e them më asnjëherë. Unë e kam vërejt shumë mirë që në sistemet politike tona të shqiptarëve, nuk po them cili shtet, ka nis që të hyjë prapë fryma e përçarjes nëpërmjet spiunëve nëpër sisteme në pozita të caktuara. Kjo është hera e parë dhe hera e fundit që e them këtu në kamera, në reality show dhe nuk them as emra se i di me emra me gjëra, jo vetëm unë, po janë edhe persona tjerë që i dinë, ndoshta i din edhe ti dhe ky është moment. Okej, si din? Politika mua s'më intereson fare. Okej. Mu më intereson dhe ja ku shprehem, se më intereson ata gjëra. Sepse ka nis prapë fryma e përçarjes, luftë brenda llojit. Tre herë në histori që është e shkruar, duke nis nga Të kanë ngel hatri. Gjitha, gjitha që kemi pas deri tani, nga romakët, nga bizantët, nga sllavët, nga turqt, nga grekët, nga tjerët. Tre etapa ka pas ku Shqipëria ka qenë shqiptaria në emërtimet e veta, Arbëri etj etj, vilajetet këta, tre etapa ka pas gjatë këtij 7000 vjeçarit kur kanë qenë të pavarur dhe nga kjo pavarësi në momentin kur kanë nis ata që të kenë luftë brenda llojit, atëherë ka hy i huaji dhe i ka zaptu. Ne tani kemi fitu prap pavarësi, është hera e katërt, etapa e katërt. Ne tani duhet të zejmë mend nga tre etapat e kaluara, që tani që e fitum pavarësinë, deri diku, ne ta çojmë akoma më lart, jo më të nisim prapë luftën brenda llojit, që ka nis prapë fryma e përçarjes, që e shoh shumë mirë në shtet të caktuar, në sistem të caktuar. Edhe këta gjëra duhet përmenden në televizion. Edhe ky është realiteti. Historia po përsëritet, etapa po përsëritet. Jemi në etapën e pavarësisë. Dhe jemi në këtë etapë të pavarësisë, prapë në mënyrë indirekte ka nis zërat e përçarjes, se nuk dalin kot disa gjëra në mënyrë sipërfaqësore se nisin nga thellët, nga spiunët, që deri diku akoma kanë ngel në sisteme, nga të Kush shiturit, e ka parë nga filmin tradhtarët e kombit. A Beautiful Mind? Në rast se ti mendon që kjo s'është e vërtetë, kur do dalim, do ja Russell tregoj Crowe. gjitha me dëshmi. Është Jo, Russell gjitha i Crowe kam dëshmi. variant femër. I kam gjitha me dëshmi. A lexon shumë Alba? Si? A Jo lexon fare. shumë? Lexim jo. Po si i merr Informacione, informacionet? I ka informacione, kështu, i ka informacione. nga Mos je edhe ti si ajo Jo, tjetra. informacione, jo me lexim, informacione, kontakte, kontakte, informacione, informacione, E, po të s'ka gjitha të mundësi, që faktuara edhe edhe kjo është. gjithandej. Edhe ti je. Të gjitha të Russell faktuara Crowe. gjithandej Alba, janë. Alba, Russell dëgjoj. Ajo që e marr është e faktuar Po gjithandej. s'ka mundësi ti me i ditën ato gjana pa kon pjesë e naj grupi. S'ka lidhje grup. Ka Unë jam lidhje. grupi Qenke Zotit, edhe ti i me asnjë grupi qenke edhe tjetër. ti me Illuminatin, po se pranon. Unë jam grupi Zotit dhe unë kur përmend 100 milion herë pa Zemra, kufir veç një gëm një Zotit, herë. ti nuk mund thuash që unë jam pjesë e një grupi që është kundra frymës së Zotit. Kështu që të lutem A, shumë bash mos ti. ma përmend mua atë grup këtu, se je duke më Veç ofenduar një aq rënd, se këta nuk janë gjëra për tall, ti të pse? përmendësh mu që unë jam grupi Illuminatit, se ju keni ardhur këtu dhe thoni disa fjalë dhe nuk e kuptoni peshën e fjalës që thoni, se vetëm keni ndërmend me fol fjalë, me bë pak audiencë për reelsat shkurtra, TikToku dhe Instagrami. Po ti për çka ke ardhur? Kuptoje peshën e Po ti fjalës për dhe çka pastaj ke ardhur, veten. zemra? Përshkroj veten. Po ti për çka ke ardhur? Bravo, ja dole. Për çfarë? Përshkrove veten. Përshkrova veten. Po Mos e komplet. vetë se të kallzon vetë. Po sa shumë që jam Se pjesë je e vetëm ti po flet. Pse? Po Unë që vetëm ti po flas. flet, po mban Po unë flas nga konferencë. fillimi deri në fund, pse s'flisni edhe ju? Po të Unë flasim patëm ne. nuk Po ti flas. s'flas Flas, radhën flas. Unë pa Gjëra nuk flas të për të flas, ofenduar dikë tjetër. Gjëra delire. sakta, pse imja s'është e saktë. Jo fare. Kur do dalim prej këtu, Po. gjitha fjalët që i kam thënë unë sot, gjitha të dokumentuara me dëshmi, me fakte. Sidomos shqiponjën para Atëherë, 7000 vjetësh, atë do po. ma Jo, vërtetosh. unë kur do Do ta dal, vërtetoj. kur do dal do Do bëj ta një vërtetoj hulumtim edhe atë. thellë për Po. ty. Hulumto the. Po, do ta di me kënd vërtetojmë kam pas gjitha. punë. E kupton ti? Kjo është etapa e katërt e pavarësisë. Nga gjithë 7000 vjeçari. Tre etapat e para, sa fitun pavarësinë, E qa tha për shqiponjën? për dekada, ose Ka qoftë për një origjinën shekull, dy shqiponja e shekull, flamurit e ka origjinën bën para luftë 7000 brenda vjetëve. llojit nga Në një egoja flamur i lirë. dhe atëherë i huaj i Ndoshta gjeti edhe territor ka. me u fut me na Po, po. zaptu. Mo, more. Tani nuk duhet ta lejojmë më. Geto pse rri në këmbë? Te Gjeni? Ka që A do mund? Fjalë, jo, tani, po dëgjoj. Edhe është e Po, vërtetë. mos mi gjujt, Gjitha janë. mos e në Gjithë Si informacion. është e vërtetë? Mos në gjëna. E kam Kush pa gjyna? një Preka? pikturë. Lene. Jo, po jo, jo pra Jo, 7000 kur s'u vjeç. the prej? Po kam pa një pikturë, Lene. mund të jetë E pse of, 1000 thash vjet, dorën a ka zemër një din artist shumë sene, italian. veç Ja, bzë. Shumë mirë e the. Toni, Shumë mirë e the. Apo e Toni, mbyllje. mbyllje çik derën, të lutem. Shumë mirë e the. Lutem se Hygi, duhet marrë fiks, veten nga fiks e përshkroj veten. Fiks e përshkroj përshkroj veten. veten, përshkroj Ju keni veten. ardhur për një Jo, jo. audiencë, jo- po ti për çfarë? Ë, më vjen Veç keq që më pak kanë Lena të fol. Është vajzë pozitive, ka zemrën e mirë, por është delirante në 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 ekstrem. Delulu. Është e aftë, është Jo, jo, Delulu është tjetër gjë. Është delirante, më është delirante, është Jo, edhe pak Delulu. edhe ky më